Nisma Thurje ka rritur të marrë mbi 10.000 vota në rang kombëtar, një shifër kjo që edhe pse konsiderueshme, nuk mund të materializohet me një vend në parlamentin e ardhshëm. Kreu i Thurjes, Endri Shabani, mbajti një konferencë për mediat, në të cilën falenderoi të gjithë ata që u angazhuan tek përpjekja për të sjellë ndryshime në sistemin aktual. Faleminderit. Faleminderit që zot mos jepni votën tuaj strategjikisht për inat të njërën Spanjë. Faleminderit që nuk u bët pjesë e lojës 30 vjeçare të votuarit të keqes më të vogël. 10.216 për jush, zëjohet të mos e trektonit votën si mallë që shitet në treg. Dhe asë si bilet stadiumi për tifozlëk. Dhe asë si skedin, kur ti shkon me atë që ka më shumë shanse për të arritur i pari finishin. Ju zëjohet shpresën për balë frikës. Ju zëjohet i det për balë spektaklit. Ju zëjohet interesin publik për balë përfitimit të ngusht personal. Shabani tha gjithashtu se partia e tij humbi përballë rivalëve tradicional që kanë burime të pashtershme financiare. Ai tha në mbylljes se Nisma do të vijojë përpjekjet e vazhdueshme për të sjellë ndryshime në sistem që mund të përmirësojnë jetesën e qytetarëve.